Gjas kushtrim. Mirëmëngjes. Na si që t'kemi në këtë lidhje direkte dhe të flasim për flakën e januarit, edicionin e 33 me radhë që ka nisur gjatë ditës së djeshme me shumë aktivitete në komunën tuaj. Na tregoni pak a shumë se cilat janë planet dhe çfarë keni përgatitur për këtë edicion. Po, këtë vit ne Komuna Gjilanit shënojmë 33 vjetorin e flakës së janarit, ku ka filluar djemë 11 janar dhe përfundon deri me 31 janar. Pra, për më shumë se 20 ditë, Komuna Gjilanit shëndrohet në një kryeqendër kulturore, ku manifestohen shumë aktivitete kulturore të fushave multidimensionale të artit. Kemi fillu dje me hapjen e manifestimit, hapjen sërimit manifestimit, fillimisht duke bërë omazhet e kompleksi varezave të dëshmonve në Gjilan, për shkak se edhe vetë natyra manifestimit fatë e narit bëtë për ndirë të dëshmonve, herojve që kanë filluar jetën për Kosovën. Pastaj kemi vizituar FSK në Gjilan, në mandej me ardhën e kryeministrit dhe ministrit e Rollaçekut të kulturës, kemi vizituar familjet Mala dhe Berisha, e po ashtu edhe shtëpinë e rezistencës e Malës, ku ka qenë një shtëpi që është gravituar nga qysherët në kohën e ilegales. Pastaj në orën 18:00 në Prishtinë, në Bibliotekën Kombëtare, në patronatin e kryeministrit, është mbajtur edhe Akademia Përfitimore për Xhamalin në Novi Berishën, pasi që këtë vit është viti jubilar 40 vjetor i rënies së tyre. Në Gjilan ne kemi vazhduar në orën 19:00 duke edhe hapur zyrtarisht apo duke edhe sflakadhanin e flakës së janarit, si dhe në vazhdim është pasuar me një ekspozit me fotografi dhe video të e tregon flakën dër vite. Kjo është pra fillimi i hapja manifestimit të festivalit flakë e janarit, përse në vazhdim në presin shumë aktivitetit dhe me datën 31 janar. Do të vazhdoj. Po, do të vazhdojnë edhe me datën 14, ku do të keni po ashtu dhe në gjari një tryez me historian. Pra do të ketë shumë aktivitete që do t'i përkujtoni edhe të rënët, edhe në gjarit historike që ka ndodhur për mes artit dhe kulturës, ashtu si që do dhe zakoni. Po, do të thotë me datën 14, lidhja historianve Ali Hadri Dega në Gjilan, do të mbaj një tërëz diskutimi për masakrën në Gjilanit dhe për regje Malën dhe Noj Berishën që e ceka dhe më herët që është 20 vjetori rënë së tyre. Pastaj me datën 17 është Akademia Flakës. Aty është një ditë shumë e rëndësishme pasi do inaugurojmë pshatorin e heroit Kadriz Deka, po ashtu edhe Akademia në orën 17 do i kushtohet Kadriz Dekës. Po atë ditë në orën 19 hapet njëra nga shtyllat kryesore të flakës janarit, që është peneri flakës apo ekspozita me artistë në mbar kombëtar që hapet në Galerinë e Arteve në Gjilan. Për të vazhduar, me datën 18-20 është film flaka, që do shfaqen 6 filmat të shkurt për gjithdo natë nga 2, që kemi lidur një memorandum bashkëpunimi me qendrën kinematografike të Kosovës. Me datën 21 do tjetë një ecje për ndërë të heronjve që organizohet nga shoqata diçtatare alpiniste Gjilani, kurse ajka është prej datës 23 dhe me datën 28 Talia Flakës, apo Festivali Dramës Shqipe, që konsiderohet si ajka festivalit ku gravitojnë shumë artistë nga gjitha treva shqiptare për ta parë dramën Shqipe, dramën originalit Shqipe. Për 6 nërë do të keqë 6 faqje nga Kosova, Shqipëria, Macedonia, Lugina, Preshevë, se të më ratë. Se kam pritur edhe artistët që do t'jem pjesë marës me aktivitetet ndryshme qofë në ekspozita një kosisht dhe në shfaqje dhe në film, se kam prit këtu ditë të flakës janore? Me thonë drejten, artistat me zispresin të jenë pjesë e flakës janorit. Pasi që janari, kështë në përgjëci është një muaj që nuk ka shumë aktivitete përveç komunës sonë, dhe me të vispresin të jene pjesë e flakës janarit me performansat e tyre.
Pa tjetër, sepse edhe punojnë shumë, tu e pas parasysh që januari i dedikot kryesisht flokës e januarit dhe gjilanit dhe fokusohen që të punojnë për këto ditët e flokës e januarit dhe që të cilin diçka të bukur, jo vetëm për qytetarët e gjilanit, sepse gjatë kësaj kohe mbledhen edhe qytetarët të vendeve të tjera të Kosovës, të trevave tjera shqiptare që t'jenë së bashku me edhe me artistat, edhe me organizatorët dhe me juve që organizoni flokën e januarit. Do të këtë aktivitetet të tjera që presin të ndodhin në fund të ditve të flokës e januarit? Po, pa tjetër, do të tani ishte prej datës 23 dhe me datën 28, mëndej, por brenda datës 27 është të shtylla tjetër kryesore e flokës e januarit, pena flokës, apo e artit të shkruar, që do mbahet një tryezë letrare në bibliotekën e qytetit Faselia Anolit këtu në Gjilan. Me datën 28 vitin e kaluar e kemi futur dhe këtë vit e kemi lënë si risi janë garat e enigmatëve në përpilimin e pjesëve e kështu në radhë. Do të ketë pjesëmarrës aty, do të jetë si gara apo jo, pjesëmarrës gara e enigmatëve, po. Në përpilim të fjalëkryqeve dhe rebuseve e gjërave tjera që ndërlidhen me enigmatik. Me datën 29 është festivali i këngës për fëmijë, Yjet e Flakës që mbahet në teatrin e qytetit. Po ashtu këtë vit e kemi sjellë edhe një koncert kamertal, këngët e Jusufit që e kemi quajtur, do mbahet në muzeun e qytetit. Do recitohen poezi dhe do këndohen këngët e Jusuf Gërvallës, po. Po, me sa e dijon, është shtuar këto dy vitet e fundit Yjet e Flakës dhe aktivitetet për fëmijë që ndoshta më herët edhe kanë mungua, apo jo? Keni vendosë që t'i keni në fokus edhe fëmijët, që edhe fëmijët të bëjnë pjesë përbërëse e gjitha këtyre aktiviteteve? Po, pa tjetër, jemi mundu që të gjithë përfshim, të gjitha moshat, për arsye se festivali është për gjithë. Por, si harova të cekë në fillim, pra festivali ka fillu me 4 shtyllat kryesore, që është Peneli Flakës, Talia Flakës, Pena Flakës dhe Fes Flaka. Do të tërë që kanë qenë edhe vokacionet dhe Jusuf Gërvallës, për atë arsye dhe është temelu me këto 4 shtyllat. Por, në vazhdimësi, do të tërë ka evoluë dhe duke një shtu edhe pjesë të tjera, realisht e përmbushin sa më shumë këtë festival. Nuk do të mungojnë as këngët e Jusufit? Edhe njëherë më falë. Nuk do të mungojnë as këngët e Jusufit një aktivitet me datën 29? Një aktivitet kështu, po që e ceka më herë, një koncert kamertali dhomës se do mbohet në muzeun e qytetit për një numër të caktuar të shikuesve dhe dëgjuesve. Por, me datën 30 do t'jetë edhe Fes Flaka, njëra nga shtylla tjetër kryesore që thash më herët, është festivali këngës Shqipe, ku është festival garues, ku do promovon autorët original këngëtarët shqiptarë, dhe në fund është me datën 31 Pena Flakës, apo Ora e Madhe Letrare, e po atë ditë në mbrëmje do t'jetë edhe Gala Mbrëmja. Gala Mbrëmja do të të mbledhen gjitha artistët që kanë marrë pjesë dhe aty shpallën fitues e gjitha shtyllave dhe do shpërblim me plaketa të plakës e nërët. Do tjetë edhe Akademia për Kujtimore që i kushtohet Presidentit Ibrahim Rugova, pa ashtu e udhëhequr në patronatin e Presidentës Republikës Kosovës, Vjosa Osmani. Po, me datën 21, do tjetë Akademia për Doktor Rukovën, në cina është në patronatën e presidentës, do të mbajnë në teatrën e qytetit të Gjilanit. Buku shumë, pra shumë aktivitetet do të ndodhin gjatë gjithë këtyre ditve nga dje që kam filluar edhe deri më datën 31, ku përmbyllet me Gala Mbrëmje. Buku shumë, njëroj shumë suksese dhe shpesoj që gjithë që ka të shkoj ashtu si që keni planifikuar, të shkoj si më së miri dhe të takohemi për të tila aktivitetet të bukura për qytetarët e Gjilanit që organizohen për të 33-ën herë me radhë. Faleminderit shumë, ishte klasik. Gjithashtu, pa një lirë shumë kushtre.